Lufta është për verbale në distancë mes kryeministrit të sapo emëruar të Kosovës Isa Mustafa dhe akademikut Recep Qosja. Në një reagim publik, Qosja e ka quajtur vrasës kryeministrin e ri të Kosovës. Ai ka thënë se Isa Mustafa është njeriu që udhëqi Prishtinën në kohën e Miloševićit, shtypi dhe vrau protestuesit shqiptar vetëm pse kërkonin Republikë për Kosovën. Ai dinte Hashim Thaçi se kujt po ja dorëzonte kryeministrinë e Kosovës. Ai dinte Hashim Thaçi se Isa Mustafa ishte kryetari i qeverisë së Prishtinës në kohën e kasapit të Ballkanit Slobodan Miloševićit. Ai dinte Hashim Thaçi se Isa Mustafa ishte ministri i qeverisë së Kosovës, e cila në dhjetor të vitit 1989 e urdhëroi milicin që të shuante tubimet protestuese të studentëve dhe të rinisë shqiptare. Me atë rast u vran 32 protestues dhe u plagosën 70. Ai dinte Hashim Thaçi se kryeministrinë e Kosovës po ja dorëzonte njërit prej vrasësve të protestuesve shqiptar që po kërkonin Kosovën në Republikë. I menjëhershëm reagimi i Isa Mustafës që e akuzon Qosjen për gënjeshtar dhe e këshillon të shkojë në psikiatri. Recep Qosja, që nga tmerruar 14 herë që unë jam zgjedhur kryeminist dhe që Zoti Thaçi ma ka dorëzuar detyrën, herën e 15 Qosja le të shkojë në psikiatri. Regjimi Miloševićit më ka ndjekur me padi penale dhe flet arrest për cënim të integritetit territorial të ish Jugosllavisë dhe jam detyruar të dalë të jetoj 9 vite në ekzil. E Qosjen nuk e ka prekur askush në Prishtinë. Një gënjeshtar i madh si Recep Qosja dhe vetëm një mendje degeneruar si e tij mund të prodhojë vrasës armiq, ashtu siç kanë prodhuar njerëzit e UDB-s Jugoslave e sigurimit shqiptar.